Pse qumshti nuk duhet kombinuar me fruta? Roli qumshtit në shëndetin e njeriu të shumë i rëndësishëm. Këtë e kemi mësuar që në fëmijëri dhe shkenca e ka provuar. Ai është plot vlera për imunitetin. Pirja çdo ditë e qumshtit ofron përfitime. Ndihmon për rënien nga pesha, ofron shumë proteina të domosdoshme për organizmin. Ndihmon në ruajtjen e masës muskulare. Ofron sasi të bollshme të kalciumit, një mineral i dobishëm për kockat dhe jo vetëm. Ndihmon kundër diabetit dhe sëmundjeve të zemrës. Qumshti është pak delikat në kombinime për një arsye të vetme, ai shkakton probleme me tretjen. Arsyet pse qumshti nuk duhet të konsumohet me fruta. 3000 vjet më parë në Indi lindi mjekësia më e famshme popullore e njohur si Ayurveda. Kjo praktikë holistike bazohet në besimin se shëndeti dhe mirëqenia e njerëzit janë në varësi të një ekuilibri delikat mes mendjes, trupit dhe shpirtit. Qëllimi i kësaj mjekësie është të përmirësoj shëndetin e njerëzit në mënyrë sa më natyrale. Sipas këshillave të ekspertëve të kësaj mjekësie, qumshti nuk duhet kombinuar me fruta të ëmbla apo me aciditet të lartë. Kur qumshti kombinohet me fruta të ëmbla, ai ndikon negativisht tek tretja e frutit dhe nxit fermentimin e sheqerit në stomak. Kur qumshti kombinohet me frutat me aciditet të lartë, ai thartohet dhe shkakton aciditet akoma më të lartë në stomak. Kombinimi më i sigurt për shëndetin është ai i qumshtit me mango, avokado, rrush të thatë, fiq të thatë apo hurma arabie.